Shkodra, qytet mira vjeçar, një qytet me tradita të lashta kulturore e artistike, si djepi kulturës shqiptare. Shkodra, ky emër kaq i bukur, kaq i dashur, është një thesar i çmuar i vlerave artistike kombëtare. Të panumërt janë artist, shkrimtar, poet, sportist, piktor dhe aktor që kanë lindur duke u bërë nder dhe krenarie këtij qyteti. Melodi shkodrane janë punuar e kompozuar nga shumë muzikantë të talentuar në shekuj. Nuk është rastësi që të gjitha gjinit janë promovuar për herë të parë në Shkodër. Një merit e veçantë për përhapjen e këngës qytetare shkodrane dhe ahengut shkodran kanë edhe këngëtarët Marie Kraja, Lucie Miloti, Drita Papajani, Gjevdet Hafizi, File Gjeloshi, si dhe nderi kombit Bik Noja e Shqyria Lushi. E pa mundur të përmëndën të gjitha brënda një koncerti, por son të kemi zgjedhur dy nga kryuesit e këtyre këngve që i kanë dhënë jetë qytetit me krimtarinë e tyre të pavdekshme. Hasan Preza, Paulin Pali. Hasan Preza rindi në Shkodër në vitin 1904 në një familje të thjeshtë në lagjen Dudas, por kohën më të madhe e kaloi në lagjen Nocaj. Këto lagje karakteristike të qytetit të Shkodrës kishin shumë gjëra të përbashkëta, por mbi të gjitha njiheshin si qendrat e ahengut shkodran. Hasan Preza, përveç profesionit si këpucëtar, u dashurua pas këngës shkodrane dhe gjithë jetën ja kushtoi asaj për ta bërë të pavdekshme në repertorin e ahengut shkodran. Me krimtarinë e pasur që na ka lënë, Hasan Preza është ndër krijuesit më të mëdhej të asaj kohe. Si krijues i këngës qytetare shkodrane, ai mbetet një ndër autorët më në zë ndërmjet krijuesve të shumë të asaj kënge. Hasan Preza ishte një mjeshtër në profesionin e tij si këpucëtar. Ai ishte një artist i madh në shpirt. Me pasurinë e madhe që na ka lënë, ai ka zënë vend përjetësisht në panteonin e këngës popullore shkodrane. Në fakt jam shumë e emocionume, por njëkohësisht jam e privilegjume që unë sot si pjesëtar e familjes Preza do të flas për gjyshin tem, sigurisht për herë të parë. Gjyshi jem Hasan Preza për mu dhe për gjithë pjesëtarët, ndoshta për gjithë qytetin e Shkodrës që e kam di me shpirt muziken dhe fjalët e tija, është një njeri shumë dimensional. Në aspektin e krijimtari sigurisht kanë folë shumë figurat, penes të artit, interpretus cilët i kanë interpretu mrekullisht këngët e tija, por në aspektin familjar, sikur diçka mungote për me thanë për te asaj krijimtarisë që ju kushtu për një periudhë gjatë asaj vajzës me atë dashuri platonike. Unë sot do të them një gjysh fantastik. Një gjysh që e ka shoqënuar gjithmonë kënga, por palan mas doret as humorit. Shpirtin e tij ardhës në të gjitha drejtimet. Zian dhe Zhabiat ishin bë bashkë dhe kënoshin pa u nalë për orë e orë tana. U emocionova e shumë, isha shumë e re, por aty ishte dëshira shumë e madhe për me mësu në detaje gjithçka që gjyshi kishte bë dhe kishte lënë trashëgimi. Fatkeqësisht unë nuk kam pas fatin me e njoftë. Unë isha vetëm 2 javë kur ai ndroi jetë. Por noshta ai tiktaku i fundit i zemrës ti, goditin zemrën tërme pasi baba më vendosi një krarorin e ti. Ndoshta ajo përcjedhje e asaj energji ka bo që unë të dashuroj fort, jo vetëm qytetin, por edhe këngën qytetare. Ishte emocioni malë kur e shifshe që gjithë kush thote që kjo borra është vetëm për me kënu. Por ka pas dhe një vërtit shumë të veçantë, që ndoshta akoma nuk është vënë duke nga askush. A ishte kritik i fort. Nuk lejoti që këngët e tij të kënoheshin dhe të deformoheshin ndrysh nga ajo krimtari që kishte bërë. Ishte e veçantë. Rrinte me orë tanë te radio dhe vëzhgonte, dëgjonte me vëmendje bilbilat e asaj kohe, Shqyri Alushi dhe Bik Nojen, që interpretoshin mrekullisht dhe nuk lejonte vetes të ndryshonte asgjë dhe e përjetonte emocionin me lot. Si që thashe, gjyshi kishte atë ndjesinë e humorit që ja bashkangjitte krimtarisë vetë. Pra, gjithçka e ka lidhë me atë ndjesinë e shpirtit pozitiv, e ndjesisë humorit, këngës, dëshirës për me pa jetën të bukur. Punoi fort deri në momentet e fundit të jetës tij. Momentet e fundit janë ata kur dora e tij ka qëndruar mbi gjoks edhe jepte sikur po tingëllonte në gjoksin e tij, dajra që e dashuroi dhe jetoi me të qysh momentet e para të fëmijës.
Mbujar, unë të falenderoj nga zemra, në emër të familjes Preziane, në emër të atyre që e shoqëruan shpirtnisht, duke i kënuar këngët e tija me shpirt, siç ishte edhe mbesa e tij muzeun Bërdica, në emër të atë nipave dhe mesave, po kanë këtë trashëgimi kulturore të gjyshit që e njeh mbar Shqipëria. Paulin Pali ka lindur në Shkodër në vitin 1905 në një familje fisnike dhe është rritur me këngën e bukur shkodrane. Në një moshë të pjekur tashmë, talenti dhe pasioni i tij shpërthejnë dhe vlerat e tij i kalojnë saqet e qytetit vendlindjes, duke i hapur dyert pranë Radio Tiranës në vitin 1938 ku le fillon punë. Shumë nga mallështorët e këngës popullore kanë vlerësimet e tyre për këtë mjeshtër të madh. Marie Kraja e vlerësonte Paulinin si një njeri të dashur, të qeshur, por edhe shumë të rrept në punë. Lucie Miloti Shprehej ishte i drejtë, i përkushtuar, për këngët dhe njerëz të mëdhej si ai nuk vinë më. I madhi Bitndoja do të thoshte kështu për Paulinin: do ta kujtoj me shumë mall. Ai bëri të pavdekshme një pjesë të madhe të këngëve popullore qytetare shkodrane. Drita Papajani thoshte: Paulin Pali ishte ekspert i këngës shkodrane. Ai i ka kthyer në perla këngët popullore shkodrane, këngët që mbushnin zemrat e popullit, të cilat vet populli ka ditur t'i ruaj dhe t'i mbaj të gjallë. Këto këngë nuk do të shuhen e nuk do të harrohen asnjëherë, por do të kujtohen brez pas brezi. Paulin Pali qëndron lart në piedestalin e këngës qytetare shkodrane dhe për këtë shërbim ndaj artit ton gëzon respekt për të mos u harruar kurrë. Përshëndetje, dëshiroj të shpreh mirënjohjen time më të thellë për vlerësimin që i bëjt babit tim, Paulin Pali. Puna e ti si komponist më ka frymzuar dhe jam shumë krenari që jam vajza e ti. Babi im ka lindur në Shkodër në 8 gusht 1905 nga një familje qytetare fisnike shkodrane dhe i rritur me këngën e bukur shkodrane. Jatin Doc Pali i binte klarinetës. Babi mbasi mbaroi shkollën në Shkodër, hyri në punë si tipograf në shkollën Gjergj Fishta dhe punoi deri në vitin 1936 dhe pastaj erdhi në Tiranë ku vazhdoi punën si tipograf në shkollën e Zotit Harifolc. Në vitin 1937 filloi punë pranë Radio Tiranës, ku me një grup të vogël realizua një emision javor zhëti djele me këngën e bukur shkodrane. Puna profesioniste pranë prej artistit u bë një shkollë për shumë zëra të mrekullueshëm të këngës qytetare shkodrane, të cilët me zërin e tyre kënaqën zemrat e shqiptarve në të gjitha trojet e Shqipërisë. Këto emra të respektuar të muzikës son janë sot të shumë të nderuar, si për shembull Lucie Miloti, Bitndoja, Xhevdet Hafizi, Bajram Spahia, File Gjeloshi, Nahile Hoxha, Hajrie Harapi, Despina Trinçevi, Drita Papajani, gjithashtu dhe mami im Sanie Pali. Në Radio Tirana, babi im u njoh me mamin tim Sanie Shaqiri Pali. Prindrit e mi më rritën me shumë dashuri e përkushtim për jetën, muzikën e çdo gjë të mirë më mësuan. Me Tev Palin, që është djali i gjëgjajt babit tim, dhe Kol Gurashin, gjatë gushtit të vitit 1955, kanë incizuar në Radio Tirana rreth 350 këngë të ahengut shkodran, u orkestruan nga këta persona me këto instrumenta: Kol Gurashi me filharmonik, Paulin Pali me braç dhe Tev Pali me kitare.
babi, edhe pse nuk e njifte notën muzikore, ai punonte me zotin Baki Kongoli. Këngët që shkruan të babi kishin një kuptim, si për shëmbull, o bërbyli bukri shpendve që ja ka dedikuar Lucie Milotit dhe këngën Moj Manushe Vogël që ja ka dedikuar mame tim Sanie Shaqiri Pali. Në vitin 1963 u zhvillua në Tiranë festivali i parë i këngës qytetare. Kënga e babit e tituluar Mikëzofsh 20 pranverat, mori çmimin e parë dhe u këndua nga dy këngëtare të pa përsëritshme si Lucie Miloti dhe Marie Kraja. Unë jam më mirë njohëse për gjithçka që ka bërë për mua babi im dhe do ta ruaj gjithmonë ndikimin dhe kujtimin e tij.